Edhe këtë vit, Bashkia e Tiranës shtroi një drek festive në gjithë qendrat e saj sociale, me rastin e kurbanë bajramit për disa dhjetra familje në nevojë. Kryetari i bashkisë Erion Velia e zgjodhi të shërbente drekën në mendsen Gonxhe Bojaxhiu, ku theksoi se kryebashkia e këtë rinë duhet ta ndjekin këtë model në qytetet e tjera. Jam shumë krenar që në fakt gjithë kjo qendër sociale në Bregun e Lumit 104 është bërë një model. Madje edhe shumë prej kryetarëve të bashkive të reja që kanë filluar punë tani, kanë kërkuar që të vinë në Tiranë dhe të shohin se si funksionojnë këto qendra sociale dhe të mund t'i hapin edhe në qytetet e tjera dhe do ishte një gjë shumë e mirë. Velia nënvizoi se Bashkia e Tiranës dhe mendsa sociale të hapura për saj në gjithë qytetin janë shembull më i mirë se kur vëmendja është te puna dhe jo tek fjalët, bën gjëra shumë të mira. Kur njerëzit punojnë dhe bëjnë pak llafe, mund të bëjnë gjëra shumë të bukura. Kur njerëzit nuk merren me intriga, me thashë theme, duke penguar, duke i vënë sërkëmsha njëri tjetrit, po të gjithë mobilizohemi që të punojmë, ecëm punën çik më mirë. Unë kam vënë edhe në Tiranë. Kur ne jemi të fokusuar ke puna, pavarësisht se çfarë thon, është puna ajo që pastaj flet për ty dhe nuk ka nevojë të merremi tërë ditën, më the, më tha, si më tha, kujt ja tha. Velia i shprehu mirënjohjen për qindra familje në Tiranë, që kanë ndihmuar në vazhdimsi njerëzit në nevojë.